Gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e re me lojën Steal a Brainrot, super lojë, e shumë pritura ju dhe këtu jam me Bobën, Bosin, Alvin Gjokën ose ndryshe HB Vini, një super super fans që po na bëhet fiks si shok, shumë i ngushtë, e falenderojmë për këtë dhe siç e keni pati ju në thumbnailin, ky do të më japi, haj. OMG bro. Ok, ky do të më japi këtë brain rot. What the hell bro. Alvin. Ok, do Prit pak, prit. prit pak. Se kam pak qejf. Ha, se kam pak qejf me fol. Ky djalosh është i pa përshkrueshëm se qa fati na ka dhënë këtë qurën musturu, na ka dhënë shumë gjëra, ky është akaunti i ju që doni të më bëni friends ja ku e keni me më bë. Do me thënë ADD, username e më lëviz poshtë nënta dhe emri Rotel 123. E falenderojmë shumë këtë Alvin 100 herë, 100 milion herë, tu kemi ca gjëna koti. Është thjesht, uh, kemi një 100 Robuxa. Oh my god, Alvini është top 1 750 milion. Nuk më besohet. Ku e ke marrë? Okej. Ku e ka marrë ta pysim? Se ky më thute mu gjithmonë video të hap Lucky Block, ati hap kështu, ati hap ashtu. Oh my god, bro. Nuk e mam të që do jetë kjo video shumë e gjatë ose shumë e... Oh my god, ue, nuk më besohet. Qa fati ka? Qa fati kjo, bro? Oh my god. Shumë mirë njohës, 500 herë. Bile, për ju që nuk e dini, prit ju tregoj dhe një marifet, që është ky marifeti. Ha ha. Sa aura. Aura ki, bro. Ju që doni gjithashtu të bëni trade dhe PvP me mua si Alvini që kemi bërë shumë dhe të bëjmë një PvP në të ardhmen. Oh my god. Laginger. Ha. FLM, ju që kujtoni se në mode nuk ka mode është diçka real nëse doni dhe vet ta shikoni që unë e ka. Bro, je fenomenal, fenomenal. A shef, ma real, normal që real, bruda. Tjerë thujnë një scammer. Ha, ha, ha. Top një aura. Ha, ha. Laginger Sekola. Ok, shpejt e shpejt, po futem me akauntin tjetër. Ah, ok, ok. Prit i them jam Roeli. Po nuk jam top 2. Top 2 bruda, nuk jam top 2. Ti je top 2. Je ti. Unë tre. Tani futemi me account për ta marrë. La giger se kola, bro. Ju që doni tre ta bëni nuk di, bruda. T'ju tregojmë dhe këmbët e gjata që kemi marrë. Shi po shka, po të dhe Alvini Smajla. Ju çuna që doni video për vitin e ri, ju premtojmë që do postojmë dhe shkojmë sa më shpejt 4000 suba. Këtë ça desha. Sa like për këtë video me Alvin Bishën. Alvin Bishën. O, normal. Mal që i bëjnë. Ha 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 ha, bruda. Ka lezet, Alvini, o top një, s'ka mundësi. Dhe, futemi ta marrim, po futem me ACC. E gëzofsh, thot. FLM. Ti je nona për ikona. nice, nice, nice. Më vjen keq që s'po shkruaj shumë me mesazhe, se jam tu u fut me ACC-n tjetër dhe je, dhe këtë ta fikim se na çmeni. FLM. O dak, çenin vajta, buda, së kë gjë, buda. Tani ta mbyllim këtë mobilin, kemi të një bazë, jo, normal, jo. Rren pse shift që ke këtu. What? Leje se kam për ta marrë tashi, kam për ta vjellë. Ti them mos vill o zemra. Okej. Ja ku jemi me la ginger se kola. Prit ta afrojmë ta shofi çik. Kështu. O, vetëm shikojeni, lale. Vetëm shikojeni. Leave ta bëjmë. Oh my god, top një Alvini. Prit, të shkruj. Të falenderoj me gjithë shpirt. On top. Bro, fenomenal, nuk ka si ky djalë, nuk ka si ky djalë, lale. Alvini është legend is Alvin Nuk po ja përmend fare mbiemrin. Po je. Dhe kaq ishte për këtë video bëni 150 like si tha Alvini dhe 4000 suba para vitit të ri bye bye.